Kryeministri i Shqipërisë, lideri suprem Edi Rama, takim me pensionistët e rinj të vendit. Aksion! Aq të lumtur jemi sa nuk se di, domethënë, që të them. Unë personalisht nuk kam fjalë ta përshkruaj, domethënë, nëse sonte kemi një surprizë për ju, doja shumë që t'ja thoja vetë personalisht, me që është dhe kohë e bukur sot, po jo, do t'ja thot vetë Imazi, sepse e ka me merak, kështu që pa humbur kohë, pa, domethënë, se llafet e tepërta janë fukarallëk, kështu që më mirë le të flasi vetë si zoti punës dhe t'ju japi surprizën e bukur dhe të shumë pritur për të gjithë ju. Prandaj, kam nderin t'jap fjalën kryeministrit më të mirë që ka pasur ndonjëherë Republika e Shqipërisë që prej krijimit të saj e deri më sot, përpara jush, Edi Rama. Faleminderit. Parti e vin, jemi gati kur do herë. Parti e vin. Avash, avash, avash si tu si kot të verit. Që boni kështu dhe. Nëse dalim tem. Kur ju shof, mbohet zemra mol nga që shof të ardhmen e vendit, Shqipërisë, domethënë. E ju se keni iden se ju du unë, ella. Murët vit si kur 100-ën e asaj që ju du unë ju. Ta dishit ju se të ndeshet mrapsh, mu, domethënë, imagjinoje, do ishte hyjnore, për nëse. Kohët e fundit, me thonë drejtën, kom qenë qik i mërzit me këto protestuesët, jo po Rama ik, Rama n'burg, më thet, thashë, nëse se pa rëndësi, mo, mos e thash unë, mu të vinë thash, e thash vetëm, më thonë, hore, tha, që ke? Hore, thash, po ti pse mërzitesh? Ti ke pensionistët e që të duan më Allah, që të marojnë për ty. O, tha, me gjithë bëna, tha, po si tha, ne kena pensionistët, e ne nuk ja kena vlerësu respektin, tha, a? Mas më retheshëm, vetës, dhe më thonë. E ke parasysh, gjithë kjo ishte në subkonsciencë, të folë me vetën, e ke parasysh, nuk është se jo kështu që kom letu nga trut, e ke parasysh, po diskuto robi në njërë me vetën e vetë, se aty kam edhe më besim ke vetja, se sot s'ke as besim edhe se ta fusin. Nëjse, anë më thot vetje mas nej, tha, o Edo, tha, di si o puna, qo, tha, vishu, lau, rru, ha buk, anë, ik meri, mlidhi mështilli ato pensionistët, anë, jepi ka i 50.000 lekësh nga unë. Më tha vetja kështu e gjithë, tha, jepi gjithë ka i 50.000 lekësh, i thash, priti rella se janë shumë, i thashën. Ç'ke, tha, se të jap unë, tha. Anë mirë, thashën. Se s'ka gjë më jës, nuk është puna aty. Edhe kështu që se ore se më tha një gjë tjetër vetje, domethënë tha, ore tha, do ju thush tha nga ana ime të falja shumë. Pensionistëve tha se jeni ju pa jemi ne. Ore, literalisht, edhe realisht, se po të mos ishit ju tha, s'do ishim as ne, e ke parasysh ne se kështu domethënë, ti thash dorën në, ti thash haq shnet shnet. Edhe jo jam këtu, kështu që keni kaj 50.000 lekë, gjithë gjithë. Vetëm mos i prishni gjithë gjitha për ditën e parë, se kështu e keni zakonin se e mbaj mend me ato të vitit të ri me 50.000 lekë. Sa e morët e prishit mesme.